EULEX-i nuk do të hetoj rastin e vdekjes së Astrid Deharit. Misionit më të madh të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë i është kërkuar edhe pse jo zyrtarisht që të udhëheqë rastin e hetimeve. Në një përgjigje me shkrim për Tribuna Channel, ky institucion ka qenë kategorik në përgjigje, ku thuhet se ky institucion nuk është i përfshirë në hetimin e rastit të vdekjes së Astridit, por janë vetëm monitorues. EULEX-i është duke monitoruar rastin, i cili është nën përgjegjësinë e autoriteteve të Kosovës. 26 vjeçari Astrid Dehari ka vdekur me 5 nëntor në qelinë e tij në qendrën e paraburgimit të Prizren. Astrid Dehari ishte arrestuar me 30 gusht i dyshuar së bashku me 5 aktivistë të tjerë të vetëvendosjes për sulmin ndaj ndërtesës së kuvendit të Kosovës. Derisa mbahej në qendrën për paraburgim në Prizren, Astrid Dehari ka ndërruar jetë në rrethana të paqarta. Me kërkesën e familjes Dehari është kërkuar që të bëhen hetime të pavarura ndërkombëtare për vdekjen e Astridit. Gjatë kryerjes së autopsisë së Astridit kanë marrë pjesë kryeprokurori i Prizrenit Syl Hoxha, 2 ekspertë të caktuar nga familja Dehari, Besim Ymaj nga Shqipëria dhe Besim Latifaj nga Anglia dhe ekspert nga EULEX-i. Vdekja e tij ka ngjallur shumë reagime në opinion, ndërsa deri më tani nuk ka asnjë rezultat nga hetimet, përveç rezultatit të parë të autopsisë, në bazë të së cilës Astrid Dehari ka vdekur nga asfiksia, si pasojë e mungesës së frymarrjes. Sipas kryeprokurorit të prokurorisë themelore të Prizrenit, Syl Hoxha, rezultatet e autopsisë që do të tregojnë shkaqet e vdekjes së Astrid Deharit do të dalin deri në fund të kësaj jave. Ndërsa në Ministrinë e Drejtësisë thonë se nuk mund të marrin masa ndëshkimore derisa nuk dalin këto rezultate.